Kampionati mbar shqiptari fluturimeve të lira ka mbledhur në qytetin e gurt të Gjirokastrës rreth 60 parashutist, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe Kosova e Maqedonia. Si vend për zhvillimin e aktivitetit janë përzgjedhur kodrat në anë të rrugës që të çojnë në qendër të komunës Antigone. Nga Kosova vimi diku 16 pilot, të cilët janë të licencuar me licenca FOI. Kanë drejta garime edhe në gara ndërkombëtare edhe në këtë kampionatin bërkombëtar. Bashkimi jonë dhe harmonia me zëjtë kanë qenë shumë në rëndë parë në krahasim me rezultatet dhe deri tani, domthonë, edhe pse seria 4 nuk kemi pas asnjë edhe lëndimin më të vogël nga gjithë garuesit, edhe pse disa nga ta janë fillestar. Në Gjirokaster përfundoi etapa e 4 të kampionatit, i cili pas garave në Gjilan do të përmbyllet në qershor në qytetin e Vlorës. Veç shfaqje spektakolare që kanë dhuruar për qytetarët e shumë parashutistët, në Gjirokaster aktiviteti sportiv ishte ndërthurur edhe me promovimin e resurseve arkeologjike dhe historike në jug të vendit, me anë të shpalosjes së guidave turistike.